Çdo njëri prej neve bota si gjen vërejtje. Edhe ne sot që jetojmë për shembull në Kosovë, kemi me vjetra, me qindra vërejtje, si e imagjinojmë Kosovën ashtu si nuk është, edhe aty ku nuk na pëlqen gjen vërejtje. Edhe çdo njëri prej neve mund të bëj unë që ta ndryshoj botën. Çdo njëri prej neve do të dëshironte që Kosova ose bota të ishte ndryshe, të ishte më mirë. Mirë po harrojmë se ndryshimet edhe ato pozitive, edhe ato negative, fillojnë për vetë neve. Për çka nëse unë dua, të tjerët nuk duan. E po, tash, fillot ti me ndiku, fillot ti me e përmirësu vetën, edhe me rritë rezën e përmirësimit. Sa të mund është me mri? Nëse mund është me ndiku ti, të vetja, fillimisht, pastaj të familja jote, pastaj të lagja jote, pastaj ku, edhe sa ma shumë të ketë individ të këtil, aq ma shumë do të rritet mirësia. Nëse dikush nuk është i gatshëm të punoj për ta përmirësuar botën. Nuk është se ne duhet të pasivizohemi e talom pra atë që ta shkatroj botën. E din atë shembullin që e ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që thotë njerëzit e sjell shembullin e atyre të cilët udhtojnë në një anije me dy etazha, me dy nivele. Ata që janë sipërfaqe të anijes dhe ata që janë mbrendit të anijes. Edhe lundrimi i gjatë, ata që janë poshtë kanë nevojë për ujë dhe sa herë dalin duhet të kalu ka ata sipër për të furnizuar me ujë kështu me radhë. Edhe një moment thojmë, mos të shqetësojmë ne ata të cilët janë lart, por të bëjmë një vrim këtu në vendin tonë dhe e marrim ujin direkt. Çka ndodh nëse e bojnë atë vrimën? Fundoset ania, fundosen të gjithë. Kështu që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ata që janë lart e kanë obligim që me i pengu këta që janë poshtë, mos me i lanë, me e shpu ose me e dëmtu anijen për arsye se do të fundosen edhe ata lart edhe këta poshtë. Kështu ndodh përmirësimi në dunja. Gjithmonë ka përballje edhe fërkim mes të mirës edhe të keqes, mes atyre që përpiqen për mirë edhe atyre që përpiqen për keq. Pastaj ata të cilët përpiqen për keq në mesin e tyre ka edhe ata që nuk janë të vetëdijshëm, nganjëherë mendojnë se janë duke bërë mirë, e do të më i kthjell, më tregu se kjo çka po bëni ju nuk është e mirë. Është përpjekje, është orvatje, fundja duhet të pranojë se asnjëri prej neve s'ka mundësi ta ndryshojë botën, por çdo njëri prej neve ka mundësi ta ndryshojë veten. Dhe përgjithësia jonë sipas kësaj mbetet, a e kemi ndryshuar veten, jo a e kemi ndryshuar botën, se atë që s'ke mundësi më e bëj edhe nuk ke përgjithësi për të.